Dërsa Ministria e Punve të Branshme ka lansuar sot fushatën për ngritjen e ndërgjëtsimit kunder të shtënave festive në nëmëton festo me zemër, jo me armë. Ministria e Punve të Jashme dhe Diasporës, Dunika Gërvala, e mirë priti këtë fushatë dhe thasë se një tradite keqë kuptuar dhe keqë interpretuar është se Ne sot, nuset i marri me muzik e nuk i grabisim, e nuk duhen as të shtëna me armë kur i marrim nuset. Zëvenës Ministri Punve të Bërënç në anën tjetër, Blerim Gashani, u shpre se sot për elansojnë këtë fushatë dë dy mujore, për me se cilës së notë rritet në dërgjetsimi shëqëror, që të mos përdorën të shtënat e armëve në hengjet dhe festat familjare. Si pas ti, policia në baza vjetore sekuestron bëj 1.500 armë paleje.